Më të rizje shka. Edo një mi dëmëtumë për shabull, me folka dhe shpiti, pes njerit në shuame, kur s'ka ditë familja. Ju kumë thonë, mësë më hajdinit e duhoja. Kumë së stërëj, pëse nuk e majdi po. Poli si vëshi, motër. Kur vike ma dërëf ke shpiti, ku mi merke pon, ju të qa motër. Kajsin e 50 që, sa ka desh më ka bo motër, unë e kumë shenë gojë, unë jëmë të shtu për... Po, jëmë tute dhe prejtire, po të vëjdej të dikë. Kamata është ma e shëmtuar dhe ma gjuna se sa me mit një. Mbeqe e gjerit është krimi madhë. Kamata dhe kredia është ma të merë se sa mbeqe e njëru. Kamata dhe kredia është ma e likë se zinoj. Kamata dhe kredia është ma e keqe se vjedhë. Kamata dhe kredi është më e keqe se gjithë gjunat. Po shikin Allahun azza wa jall. Pika e parë, çka të shtëpia tërë pasuria haram është se nuk ke frikë e as nuk ke turp prej Allahut azza wa jall. Se ai çka e ka frikën dhe turpin marrën prej Zotit nuk lejon vetën që në xhepin e vet, në fytin e vet, në fytin e fëmijëve të vet që të hin pasuria haram. Nis dhe shkall motër, motër, ma kam zi shpirtin e jetër 5.000 euro ka motë, nis ti edhe ta unë e dinë ki punë. Kene dhe nuk 50 euro i prunë edhe u krymë. O sot do një motër, a mi keni motë 5.000, 50.000 në armeni, ju më keni mi, ka keni 4 euro. U krymë, u krymë, ju më keni mi. Jo, a i dhe gjendit bërë që ka dojtë, motë e vishti sënë djeni, a jam i kini 50.000 të limotë, a jam i abo zotës. U krymë, më regullë. Ja shto vledhë të ndërshëm, dytën e gjikimit, gjendjen më të vështirë e kanë kamatëgjit. Ngritën ato në ditën e gjikimit si kur me qenë të çmendur. Thot Ablem një basë, kamat gjiu, kredit gjiu, aj që ka morë dhe aj që ka dhonë, aj që ka ndërmjecu dhe aj që ka dëshmu dhe aj që ka shkëru, ditën e gjikimit janë të barabartë, ngritën si kur me qenë të çmendur, të ndojnë të furën 50.000 vitë. Dita e ditës po vërtetonën fjallët e Allahut Azza wa Jall. Sidomos të kamata, edhe kur po i shofim do njerëz duke u dridhën ka fundi i jetës të tyne. Edhe pse kja jetë e ka për qëllim kur do të ringjallin do të dalin para Allahut Azza wa Jall. Mirë po subhanahu wa ta'ala i jep do para lejmërin e qifrët e të një. Se ata të selet miren me kamat, Allahu subhanahu wa ta'ala u a qënë një smundje dhe një sprovë dridhën, se ku kuri dridhë shejtani, se ku mi pas ka djalli i malkuar. Pse? Sepse një haram shumë të madhë, një haram shumë të madhë, dashtën të bojnë halal, duke thonë, duke pretendu se, o kalu inna me lbej u më thënë riba, thanë se Shitblerja, a sikur se kamata, Allah tha jo, jo, o ahalla Allahu lbeja, o harra me riba, Allahu e bëri halal Shitblerjen dhe e bëri haram kamatën, Allah në rujtë vetëna. Se a i cili, kështin pasurien haram shpi, edhe e ban haramin halal, ati i rezikot edhe kush, edhe imoni i tina, a i shka e ban kamatën halal, wallahi kam frig, me i thonë ati musliman, pse? Sepse vetëmit njeri, ma në menë që gjali, vetëmit njeri, kështka Allahu i shpal luft atina, është kamatë gjivot. E kujna ja mermenja, me njësë luft me Allahun, në të urdhëron pra, në të merë kamatën, në të mirët me ta. Një dinar kamatë, një dinar kredi, ashtë ma keq se me bo zino 36 herë. Pat për jamere Allah të kur ngrita në qelë, i pash disa njerë që barkat e tyre i kishin në mëdhej sa kur palatë. Në mes në mrenësin e barqave të tyre qarpëni, e pyta Gjibrilit dhe i thash kush janë këta, tha janë kamatëgjit. Kamatëgjit dhe kiametit i rinjallet barki e luhat gjaltas dhe majtas. Mrenësin e barqa dhe të tyre gjarë për një, par çkak se këto janë ata të cilët i kanë shpallë luftë Allah dhe pejgamberit Allah.
Pa thot Allahu në Kur'an i Kerim thot ja ju alladhina amanu. Ja ju alladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba. O ju që keni besun Allah, keni dëru Allah, lëna atë të cilën i thuat kamot, fe illem të falu, e nëse insistonit të vazhdojnë, fe dhenu bi harbin min Allahi wa Rasul, atër ju para lajmëroj se ju jeni në luft me Allah dhe dërguarin Allah. Kanë diskutu djetarta në dunjo, në akhirat ka thonë në dunjo, dhe në akhiret. Ska sen që Allahu Azza wa Jalla në Kur'an i Kerim i ka shpall lut për vetë se kamat gjiv, kredit gjiv, a i dit që për në prek kamot, shfaros. Shfaros e pasuris, shfaros e ratis, shfaros e farefisnis, tragedik në shtëpi, tragedur në vetën tonë dhe shumica prej atyre në përfundojnë litar. Për shkak se ka një luft me Allahun dhe pejgamberin Allahun. Ka dhe veç e kam që këtë zorë të kaloj. Ti s'kalon zorë kur? Ti kinë zorë. Se për fat keq, shumë është një dykuria madhe këtë na. Gjinia femrore, shkojnë i morin dukatin atje, edhe shkojnë atyre dhe të varlajtët jam kënaqë. Pse, ja dhe është dukatën e vetër i mora këtë halkë këtë reja. E ka shti haramin, zgjerë në durë të vetë, vëllah, në qafën e vetë zë gjerë ka vjeshën ajo, e cile ka shkua që i ka dhonë 50 apo 100 gram, i ka dhonë altan dhe i ka morën 75 gram altan. 25 gram kësa bivin falë, pse, një vej hupa, një halkë, po, i mora këtë rejtë. Haram! Zgjerë! Kamatë! Luft me Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra kujdes. Po shka me babe ho, çish po ju po na mjelni këtë rrugë. Jo, jo. Ti ja kim shir vetës rrugë. Këto rrugë janë të hapura. Wa halallahu al-bay'a. Allah i ka bë halal shitblerjen. Wa harrama ar-riba. Allah shtatë të sa grupe të shitblerjes i ka bë halal. Vetëm një kamot e ka bë haram. Allahu në Kur'an kur çdo skandaluan pa i lejon edhe 10 qira për 100 qira. Allah ka bo haram vetëm një alkohol, me qindra loje pira dhe qira pi, me kusht mës me bartë në vete alkohol. Ndo një depresion, ndo një jo rahati, ndo një jo qetësi, ndo një turbulencë, ndo një probleme, në akhirët, në dëshkim për Allah të zogjel. Dhe kemet i për qëpa të thot lufto me Allah. Astaghfirullah.